Alianca për Shqiptarët krahu i Zjadin Selës ka bërë disa akuza sot ndaj Arben Taravarit, ku në mesin e këtyre akuzave është edhe lirimin e të dënuarve nga ngjarja 27 prillit të vitit 2017 si arsye për trajtime mjekësore. Nga Alianca për Shqiptarët të thonë se veprimet e Taravarit në të kaluar dhe tash nuk mund të emrohen ndryshe përveç se tradhti sistematike, pasi sipas tyre, ai ka punuar që herët me një skenar të paralajmëruar të Hristja Mickoskit dhe VMRO të PMN-s. Me të drejt po linë pyetja, u bëre tradhtar gjatë rrugtimit në AŞ, apo erdhe se një tillë, infiltruar në AŞ që në fillim, u rekrutove si vazale shërptor nga Hristian Mickoski, apo ishe në listën e të rekrutuarve nga Nikola Gruevski dhe Mickoski, të gjeti gati të rekrutuar, Djangelovi në Liri, sot Qafkovi me arsyetimin e njëjtë, gjë se kanë nevojë për trajtim shëndetësor. Mos ndoshta ti Arben u ajep edhe vërtetimet mjekësore. Në qoftë se jo, je në krye të Ministrisë për Shëndetësi dhe po të pyesim, a ke ngrirë ndonjë komision për të vërtetuar a janë apo s'janë për trajtim mjekësor? Për ndryshe reagime për të dënuarin e 27 prillit ka pasur edhe muajin e kaluar, në muajin korrik, kur drejtori i drejtorisë për ekzekutim të sanksioneve Aleksandar Pandov nënshkroi kërkesën për pezullim të përkohshëm ndaj të dënuarve për dhunën në kuvent.